Kështu duket rruga Skënderbeu në Podujev. Kjo rrugë që lidh qytetin me unazën kryesore të tij është një prej rrugëve më të frekuentuara. Ani pse afati për kryerjen e punimeve ka skaduar, ajo nuk ka përfunduar. Në këtë rrugë gjendet edhe shkolla Ibrahim Rugova. Prindërit shprehen të shqetësuar për sigurinë e fëmijëve të tyre, kur e frekuentojnë rrugën për të shkuar në mesim. Në përgjësin, po të jevë gjithë kun është problemu e në zepse në gjithë të trotuar ko makina. Na nuk e di ma me kalu në për trotuar apo në për rrugë. Po, që është janë të rezikum, është edhe shkolla këtë ofër, ka fëmi, ka që kësi janë të rezikum, se s'ka asë trotuar. Në drejtorinë e urbanizmit thonë se rruga në tërsi do të përfundoj gjatë këti viti dhe se vonesat lidhen me punët shtesë që janë dashur të kryhen. Duke marë parasysh edhe problemet të cilat kanë qenë edhe me ketësin, si shkak e ekzekutimit të rjetit energetik, pastaj edhe disa problemet të cilat kanë qenë si pasoj e banorve, për rreth kësaj rrugë atëherë punimet kanë pasur një neglijencë. Partia opozitare në Podujev LDK ka hedhur akuzat të shumta mbi pushtetin për këtë projekt. Asamblisti Qëndrim Softolli tha se kanë përgatitur kallëzim penal për pretendimet për shkelje që janë bërë nga komuna. Brenda këtij projekti ka dhe shkelje të shumta. Tashmë i kemi evidentuar disa prej tyre. Për shembull është edhe në shkrimi kontratës mbi kontratë, që është shkelje flagrante, është shkelja tjetër, marrja buxhetit në të cilën deklaruan edhe zyrtarët komunal, nga një projekt i deleguën rrugës Skënderbeu, që edhe kjo është e jashtëleqshme. Për këtë rrugë ishin ndarë 1.3 milion euro, ndërko për shkak të punimeve shtesë janë ndarë edhe 100.000 euro.